Shtyrja e afateve për mbajtjen e zgjedhjeve dhe konfirmimin e kandidaturave mund të bëhet vetëm me marrëveshje politike, që fillimisht duhet të kërkojë edhe ndryshim të kodit zgjedhor, kështu thot nënkryetari i Komisionit Shtetror Zgjedhor Subia Kupi, duke komentuar mundësinë eventuale të shtyrjes së datës së zgjedhjeve ose atë të dhënjes së një afati të ri për kandidaturat në rast të arritjes së ndonjë marrëveshje politike. Ndërhyrjet në kodin zgjedhor janë të domosdoshme në mënyrë që ndryshimi i afateve të mos bëjë një kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën. Këto janë afatet e parashikuara dhe me kodin zgjedhor dhe me afatin të cilën e kemi miratuar në fillim të shpalljes së zgjedhjeve si Komision Shtetror i Zgjedhjeve, dhe një çështje e tillë nuk ka mundësi në aspektin ligjor. Ajo që ju potenconi se a ka mundësi që të bëhet prolongimi i zgjedhjeve, atë ja lëm politikës. Nëse politika merr një hap të tillë, atëherë do duhet të ndërhyjnë edhe me ndryshime dhe plotësime të kodit zgjedhor, që ne të respektojmë vetëm dispozitat që na jep kodi zgjedhor, tha Subia Kupi, nënkryetari i Komisionit Shtetror Zgjedhor. Nga opozita thonë se nëse ekziston vullneti politik, marrëveshja për shtyrjen e zgjedhjeve është e mundshme deri në ditën finale të mbajtjes së tyre. Deri kur të mbahen zgjedhjet, marrëveshja politike është e mundshme. E pam se si VMRO-DPMNE-ja dhe BDI-ja kurdeshën që me anë të regjistrimit të bëjnë Maqedoninë me 7 milion banor, e ndërprejnë regjistrimin dhe hodhën në erë 10 milion euro para të qytetarve. Nëse ka vullnet, mund të ketë marrëveshje, deklaroi Jani Makraduli, deputeti LSDM-s. Në përputhje me dispozitat ligjore rreth afateve dhe procedurave zgjedhore, tani më opozitës i kanë shteruar shanset për pjesëmarrje në zgjedhje. 16 shkurti ishte afati i fundit për dorëzimin e kandidaturave, ndërsa dita e nesërme, 22 shkurti, është e fundit kur ato duhet të konfirmohen nga Komisioni Shtetror Zgjedhor. Emrat e kandidatëve për kryetar komunash dhe këshilltar komunal janë duke u nënshtruar procesit të lustrimit para Komisionit për verifikimin e fakteve, procedurë kjo që duhet të përfundojë nesër, pavarësisht nëse komisioni ka arritur të shqyrtojë apo jo dosjet e të gjithë kandidatëve. Komisionet komunale zgjedhore kanë marrë informata për listat të cilat i kanë dërguar, por ka edhe listat të cilat ende janë duke u pritur, tha Subia Kupi, nënkryetari i KSZ-s. Deri tani kandidaturat para Komisionit Shtetror Zgjedhor i kanë paraqitur 267 kandidat për kryetar komunash dhe 383 lista për këshilltar komunal. Më 24 shkurt në zyrat e KSZ-s do të hidhet shorti për numrat rendor që do të mbajnë partitë dhe kandidatët e pavarur në fletë votime.